Ndalemi tek paralajmërimi i OBSH-s, e cila ka ngritur alarmin për lidhjen e drejtpërdrejtë mes konsumit të alkoolit dhe rritjes së rasteve me kancer, duke cilësuar Europën si rajonin më të prekur në botë. Sipas të dhënave të OBSH-s, mira raste të reja të kancerit çdo vit lidhen me përdorimin e rregullt të pijeve alkolike edhe në sasi të moderuara. Por pse alkooli është kaq i rrezikshëm për organizmin dhe cilat janë format e kancerit që lidhen më shpesh me të? Do të flasim me mjeken Marsita Duli. Mirëmëngjes, mirë se erdhët doktoresh. Çfarë tregon ky raport më i fundit i OBSH-s lidhur me riskun që ne kemi nga pirja e alkoolit dhe bëhet fjalë vetëm për ata që pinë rregullisht apo çdo njeri prej nesh që konsumon qoftë edhe një gotë është i riskuar? Alkooli, si gjithë sjelljet e tjera të cilët janë kërcënuese për shëndetin tonë, qoftë duan pirja apo obeziteti, mosaktiviteti fizik, e njësër sjelljesh të tjera që ne në shëndetësi i themi sjellje të gabuara, jo të shëndetshme, kanë impaktin e tyre në shëndetin e secilit nga ne. Alkooli historikisht është njohur, si gjithë të tjerë elementet e tjerë që sapo ju përmenda, si një faktor risku, pra një nxitës, një faktor risku për të zhvilluar kancer. Të zhvillosh kancer apo jo, do të thotë patjetër që të kenë njësër kushtesh, shkaqesh dhe në përgjithësi është ka disa faktorë të cilët shkaktojnë kancerin, shfaqjen e kancerit. Patjetër gjenetika është shkaku kryesor, tashigueshmëria është shkaku kryesor i zhvillimit të kancerit, por edhe faktorët e tjerë të jashtëm, të cilët i kemi në dorë secili nga ne, ushqyerja, aktiviteti fizik, siç ju thash, pra, ushqyerja shumë elemente të tjerë, patjetër që ndikojnë shumë, ndikojnë në shfaqjen, në progresin dhe në mos trajtimin siç duhet të kancerit. Studimet nuk rreshin asnjëherë dhe në përgjithësi studimi në fjalë, në rastin konkret, ka bërë një lidhje, ka bërë një korelacion midis kancerit, thojeve të ndryshme të kancerve, dhe nëse këto pacientë të cilët shfaqin kancer, kanë faktor risku apo jo, dhe në rastin konkret, faktori riskus predominues në të shumicën e rasteve ka qenë përdorimi i alkoolit. Megjithatë, ajo çfarë mbetet për të diskutuar në një rast të tillë është patjetër nëse ne e kemi të mundur ose jo të prekemi dhe të rrezikohemi nga konsumi i qoftë edhe një gotë verë në ditë, sepse e dim që shpesh herë na sugjerohet edhe e kemi dëgjuar të thuhet që një gotë verë nuk të bën dëm, po të jetë pjesë e rutinës. Është e vërtet, doktoresh, apo jo? Atëherë, që të zhvillosh kancer nga alkooli, jo të gjithë individët që pinë alkool zhvillojnë kancer, por nga ana tjetër ka individë të cilët zhvillojnë kancer dhe pa pirë 1 gram alkool. Kështu që ajo që do të thoja, pra, patjetër që gjenetika është mbreti në shumicën e rasteve, në gjithë rasteve, por që duanpirja është një faktor më shumë. Alkooli, ndjes. Pra, konsumi i alkoolit është një faktor më shumë në rastin konkret. Kështu që është parë një lidhje të gjithë pjesa më e madhe pacientëve të cilat zhvillonin kancer, kishin një korelacion, një lidhje shumë të fortë me konsumin e alkoolit. Dhe besoj edhe me zakone të tjera të pashëndetshme. Patjetër se në përgjithësi edhe konsumi i alkoolit lidhet edhe me shumë, sidomos kur bëhet fjalë për konsum të alkoolit në mënyrë të vazhdueshme, kronike dhe në sasi të mëdha. Atëherë risku është akoma më i lartë. Pra, ne shumë fishojmë riskun e të shfaqurit kancer. Kështu, është parë në shumëtën e rasteve, si në gjininë femërore, ashtu dhe në gjininë mashkullore, kur ka patur raste të konsumit të sasive të konsideruara të alkoolit në mënyrë të vazhdueshme, edhe femrat përveç meshkujve kanë zhvilluar kancerin, siç është rasti i kancerit të gjirit. Cilat janë më të rrezikuar? Më të rrezikuarit, pra, kur flasim për gjininë femërore, është parë sidomos një korelacion me kancerin e gjirit. Pra, ato zonja të cilat konsumojnë në mënyrë të vazhdueshme kronike dhe në sasi të konsiderueshme alkoolin, kanë një predispozicion më të lartë për të zhvilluar kancerin e gjirit. Ndërsa pjesa tjetër, pavarësisht gjinisë, nëse është në të njëjtat kushte, zhvillojnë dhe disa forma të tjera të kancerit që janë më të shpeshta
për rastin konkret për pirjen e alkoolit, siç është kanceri i ezofagut, kanceri i zorrës së trash kolorektali, është kanceri i mëlçisë, pra në përgjithësi i traktit gastrointestinal. Dhe kështu me radhë. Që duhet të jemi të kujdesshëm. Ju e sqaruat që patjetër vjen për një sër faktorësh edhe për shumë shkaqe, por edhe alkooli ka treguar një lidhje. Ka treguar një lidhje dhe një ndikim në shfaqjen dhe në progresin e disa formave të caktuara të kancerit. Doktoresh, do doja të të pyesja patjetër lidhur me këtë, sepse mund të ketë individ që kanë një masë tumoriale. Nuk po them kancer apo jo, po kanë një masë. A duhet ta pinë qoftë edhe një gotë verë, apo duhet të ketë një regjim tërësisht strikt? Në rastin e diagnostikimit me tumor, qoftë benign apo qoftë malign, indikacionet kryesore janë mos konsumimit të duhanit, të alkoolit, të disa elementeve dhe qasjes së një jete të shëndetshme, që një të mos përparojë në stadët më të avancuara masa tumorale dhe nga ana tjetër të rritet efektshmëria e trajtimeve konkrete që merren në rastin e çdo pacienti. Dhe antibiotik të konsumosh është e kundër indikuar të përdorësh alkool. Nga ana tjetër, aq më tepër për këto medikamente të cilat janë antitumorale, është e kundër indikuar përdorimi i alkoolit. Pra, duam ne së pari shëndetin tonë edhe se pim apo jo atë gotën nuk besoj që do të na ndjemi më mirë. Është një vlerë e shtuar dhe cilësi e përkthyer në cilësi jete më të mirë. E rëndësishme është qasja e sjelljeve të shëndetshme. Kur flasim për alkoolin, ishte një moto, ishte një mesazh në rastin e alkoolit, sepse alkooli nuk shfaq vetëm kancer. Alkooli shfaq një numër të caktuar, një numër të caktuar, shfaqet gastritet, prek gjithashtu stomakun, shfaqet ulcera, rrit riskun për aksidente automobilistike, sjell dëmtime në sistemin nervor qendror. Pra, efektet e alkoolit janë të konsiderueshme. Në rastin konkret është një alarm, sepse është parë që pjesa më e madhe e të gjithë individëve që zhvillonin kancer ishin dhe alkoldashës dhe konsumues të alkoolit. Kjo është një thirrje përhershme dhe nga një herë bëhet edhe në formën e fushatave edhe për të sensibilizuar të gjithë individët qytetare që të kenë një sjellje, një qasje sa më të shëndetshme. Doktoresh, edhe një pyetje të fundit, sepse interesante dhe mbase për të diskutuar vlen edhe fakti që Europa renditet si rajoni më i rrezikuar. Lidhet kjo edhe me kulturën e konsumit edhe faktorë të tjerë. Ne dim që ka shumë vende europiane që ditën ndryshe nga sa mund ta nisim ne të tjerët me kafe, nisin me një birrë. Pa tjetër, Europa është alkoldarse. Në zonat të ndryshme të Europës kanë tradita, kanë stile të ndryshme të jetesës, janë vende të cilat janë të ftofta dhe konsumojnë edhe alkool më shumë edhe për të rritur dhe për të mbajtur temperaturën e trupit, konsumojnë edhe ushqime të tjera më të ngarkuara njëkohësisht. Është pastaj vendet mezetare që konsumojnë alkoldashse për shkak edhe të temperamentit edhe të stilit të jetesës, kështu që Europa patjetër rënditet ndër vendet kryesore, patjetër pa lënë edhe vendet e tjera që ka një popullsi akoma më të madhe. Asnjëri nuk është imun në këtë rast. Në këtë rast asnjë nuk përjashtohet. Pra, ne nuk jemi të përjashtuar. Më lejoni t'ju arri përsëris edhe një herë, të pish alkool nuk do thot patjetër të zhvillosh kancer. Është një faktor akoma më shumë, kështu që çdo element, sadopak të ketë ndikimin, duhet ta minimizojmë. Një këshill të fundit për të gjithë, doktoresh? Këshilla është duhet të qasim një jetë të shëndetshme, pa stile, pa zakone, pa pra, nëse lë alkoolin mos shko tek patatet e skuqura. Patjetër, sepse mund të lëm alkoolin dhe fillojmë duhan pirjen, që është një faktor tjetër, apo ulim aktivitetin fizik dhe bëhemi obez. Kështu që duhet në tërësinë e përditshmërisë tonë të sjellim dhe të qasim sjellje të shëndetshme. Doktoresh, ju falenderoj për bisedën edhe për çdo këshill edhe qartësim, sepse dim gjithçka që lidhet me shëndetin na shqetëson. Edhe ndonse jemi pak të papërgjegjshëm ndonjëherë për këto kontrolle të rutinë. Patjetër, shëndeti është një e mirë që ne e kemi falas, por ideja është që duhet të kujdesemi sepse pastaj kur shfaqet sëmundja ka kosto të jashtëzakonshme për individin, familjen dhe shoqërinë. Edhe një herë faleminderit.